Që ishte pash dhe atë. E. 15.000. 12.000. E. Digital bu bë kjo. E. Si më iku kjo? Po ku mund të riun pa Digitalbi? Po Digitalbi për mu është jetë. Digitalbi për mu është nëruja. I shkreti kanë ik. Edhe i thash mos e lërë për ditë fundit. Le, le, se ma bëri kokrën, mishi, mishi ma bëri. Urdhë? Mishi, kokra, kokra. Që e du shpin pa Digitalbin? Po televizorin që e du pa Digitalbin? Po nërun më që e du pa Digitalbin? Gani! Ha! Po kom jam për quna. Po çfarë halli ke mër Gani? Po s'ko mor rrogën hala. Po kur e me rrogën mër Gani? E mor mo vonë mër quna. Po si me she do të borxh ato leke? Po kush t'je bërë sot mër quna? Prape? Si, ta shtyjmë prap? Mirë më Gani. Për ty që s'ke marrë akoma rrogën. Për të gjithë ata që s'kan kujt i marrin lek borxh, që s'kan lek t'i fusin naft makinës, që u shpua rrota biçikletës, Digitalbi e shtyn ofertën edhe 15 ditë të tjera. Pra, deri me datë 30 nëntor, abonimi një vjeçar do të jetë 12.000 lekë të reja në vit. Vetëm Gani të shi dhe i gishtin kokës. Ti edhe gjithë ju tjerë. Mos e leni mo tashi për ditë funit. Ka edhe 15 ditë kohë. Jo, pep. E gëzofsh Gani. Digital. Shumë faleminderit. Digital shtyn ofertën e tij edhe 15 ditë të tjera. Pra, abonimi 12.000 lekë të reja në vit do të jetë deri me datë 30 nëntor. Ju lutemi shumë, mos e lini për ditë fundit.